Tanto me fanno credere. Every small thing it has its own meaning. Yes. Prandaj e vendosa që Zotriu të nderuar t'i adhuroj. That's why to you honor of guest I decided to give this which is also underneath with my sign. So much. Një e dita kam një libër timin. These are the books that I've been reading. Mashallah. Që është prej 6 volumeve. It has 6 books inside. Në gjuhën shqipe. It's from fortunately in Albanian language. Me siguri më të gjitha për këtë. Probably you would love to. I will try to learn it. To English, sir. Titulli I librit është Profet dhe Ant. The title of these books is For God and For Mother Earth. Prandaj kam dhe të kënaqësi të posaçme Zotëriu I vështirë. Thank you for presenting also. Thank you so much. Yeah, Allah.